Me hyrje në fuqi të reformës në veterinari, kontrolli thartoreve apo edhe vullosja mishit nuk do të kryhet më nga shërbimi veterinar pranë pushtetit vendor, por nga autoriteti kombëtar i ushqimit, kjo pasi ky institucion do të shkrihet. Të parashikon reforma e re në veterinari e cila përveç se do të unifikoj shërbimi veterinar, do të lejoj edhe krijimin e klinikave veterinare. Sipas drejtorit të drejtorisë veterinare pranë Ministrisë së Bujqësisë, Edi Ferro, kjo do të bëjë mundur formalizimin e 1250 veterinerëve në të gjithë vendin. Formalizohet i gjithë tregu i veterinerëve, që ka do të thotë 1250 veterinerë në të gjithë Republikën, kthehen në profesion formal. Por si do të kryhet procesi i licencimit të veterinerëve dhe kush do të monitorojë punën e tyre? Përmjet urdhrit të mjekut, veterinerët pra do jenë të regjistruar dhe aty ky urdhër do kontrolloj të gjithë punën profesionale të veterinerëve, qoftë privat, qoftë shtetëror. Reforma në veterinari parashikon gjithashtu ngritjen e një sistemi të dhënash. Përmes këtij sistemi çdo fermer është i detyruar me listë të përcjellë informacionin e detajuar për origjinën e mishit apo edhe mënyrën e ushqyerjes së kafshëve. Veterinerëve ku këta të fundit do të bëjnë edhe kalimin të të dhënave në sistem. Në të kundër, sankcionet për fermerët apo edhe për veterinerët do të shkojnë deri në heqje licence.